hapjen zyrtare të AI Lab në Creative Hub, e cila shënon një kapitull të ri zhvillimi me zgjerimin e hapësirave të tij. Përkrah zyreve ekzistuese tashmë është shtuar edhe një laborator i ri inovativ, një infrastrukturë moderne e dedikuar për studentët që ndjekin trajnime të avancuara në fushën e teknologjisë. Ky zgjerim vjen si përgjigje e drejtpërdrejtë ndaj kërkesës dhe nevojës për zhvillimin e vazhdueshëm të profesionistëve të rinj, duke krijuar më shumë mundësi për mësim praktik, inovacion dhe rritje profesionale. Sot jemi mbledh për me festu hapjen zyrtare të hapësirave tona të reja, që është AI Lab. Ndryshe, AI Lab është një addition i hapësirave tona që i kemi në Creative Hub. Qëllimi i këtyre hapësirave të reja është që të fuqizojnë të rijtë, të krijohet një ambient ku të rijtë rriten, zhvillohen, mësojnë aftësi të reja, si dhe krijojnë karriera të suksesshme. Përndryshe, Creative Hub që nga viti 2019 merremi me trajnimin e të rinjve në fusha të ndryshme të teknologjisë dhe jo vetëm, duke fillu prej data science dhe analytics, full stack development, front-end development, digital marketing, product dhe project management, human resources, AI in business e tjere tjere. Dhe ajo që është më interesante është që çdo program i yni është komplet fuqizum me inteligjencë artificiale.